Jena ardhë në qytetin e Ferizajt për me bo disa pyetje shqiptarëve, se a paragjikohen femrat edhe meshkujt nëse martohen me t'jashtët. Kështu që hajde ne edhe t'i shohim sa janë paragjikues shqiptarët. E pse veç vajzat e mashkujt jo, a? Po, meshkujt janë ma pak se vajzat. Po interesi. A po martohen ma shumë tash me t'jashtit, apo? S'e di, po m'doket ka ra pak ai trendi që tash. Jo bash, sikur përpara. Po qashtu po ma merr menja mue. A janë paragjyku edhe në atë kohë, apo vetëm Po në atë kohë janë paragjyku ma shumë, po që tashti jemi hi në Evropë edhe po shkojmë qashtu krejt. Edhe s'po m'doket që diçka naj farë paragjykimi ku me ditë. Apo nashta tash që e kanë shumë të lehtë me u da edhe me u martu po, apet. Po, e vërtet është edhe ajo. Tashti ndamja u ba, s'e di çka me të thanë, jo shumë në rregull, po apet ma mirë është m'u nda se me jetu me zor. Me zor, jeta nuk është pa e gjatë për me jetu me zor. Faleminderit shumë. Gjitha të mirat ju kalofshi mirë.